Martesat shpesh janë kulminacioni dashurisë së përbashkët së dy të rinjve, por gjërat shumtohen kur ata vinë drejt fundit, kur në mes ka dhunë verbale dhe fizike, dhe gjërat shkojnë mbrapsht nga ajo që çiftet zotohen në fillim. E tillë është historia që do të sjellim për ju sot, po përpara se të fillojmë, subscribe kanalin dhe klikoni zilen për më tepër video si kjo. Një ditë shkurti në vitin 1995, Alin Clark ndjeu se ishte mjaft. Ajo mori tre fëmijët e saj, gjë që gjithçka që kishte, dhe iku nga shtëpia që ndodhe në New Mexico, ku jetonte me fëmijët dhe burrin e saj John. Më pas, pas një periudhe në ikje në Amerikën e Veriut, ajo bashkë me fëmijët ikën në pjesën tjetër të botës ku filluan një jetë të re. Megjithatë, një dekadë më tepër e kaluara e tyre u ndesh me ta. Historia ndodhi në mesin e viteve të 90-ta në Georgia të Amerikës, ku aso kohë Aileen, 28 vjeçare, punonte si kamariere. Aso kohë ajo u shoqërua me djalin që i jepte me qira lokali në fjalë, Johnin, 25 vjeçar. Çifti shpejt u dashërua, ndërsa më vonë në vitin 1986 ata u martuan. Gjatë jetës së tyre së bashku, Aileen u dha jetë fillimisht dy djemve të tyre, ndërsa më vonë edhe vajzës së tyre Rebekës. Me ardhjen e fëmijëve në jetë, ajo vendosi të heqë dorë nga puna dhe të dedikohet në rritjen e fëmijëve të saj. Edhe pse ajo përballej me pak depresion dhe shumë angazhime me fëmijët, ajo ja dilte të bënte obligimet e nënës më së miri. Por në vitin 1993, jo shumë kohë pasi Rebeka, vajza e saj, ishte lindur, gjëra ndryshuan, jo mirë për familjen Clark. John e humbi punën e tij dhe kaloi 4 muaj pa punë, ndërsa më pas e bindi Aileen që ata duhet të shpërnguleshin në New Mexico për një jetë më të mirë. Me mijëra kilometra larg nga vendi ku jetonin, Aileen në atë periudhë e mbështetste Johnin financiarisht, derisa ai krijoi një biznes me dritare. E sipas Aileen, John gjithmonë kishte një dozë dhune verbale dhe fizike në karakterin e tij. Por aso kohe, ajo u rrit derisa stresi i jetës së tij të re po rritej. Pa pritur ajo filloi të jetë viktime kërcënimeve dhe abuzimet nga burri i saj. Dhe përfundimisht, në shkurt të vitit 1995, Aileen vendosi që ishte koha të ndërmerrte diçka për jetën e saj. Ajo i shkroi një letër John që po shkonte me fëmijët në një kënd lojrash, por në të vërtet, ajo u largua nga shtëpia për gjithmonë. Aso kohë Rebecca, Chandler dhe Hayden ishin 2, 5 dhe 7 vjeçar. Në fillim ata u strehuan në shtëpinë e shoqes së saj në Kaliforni, ndërsa më vonë Aileen tregoi që John e kishte ndjekur atë dhe se ajo ishte frikësuar për sigurinë e saj dhe të fëmijëve. Si pasoj, nëna e fëmijëve vendosi të zhduket nga faqa e dheut. Ai vazhdoi të mërmërte në telefon duke thënë që e di ku je, tha Aileen për një gazetë në vitin 2011. Ajo shtoi, isha shumë e frikësuar dhe nuk doja të kthehesha prapa. Dersa më pas Aileen dhe fëmijët thjesht u zhdukën nga jeta e Johnit. Edhe pse Aileen informoi policët dhe autoritetet ku jetonte, John nuk ishte mundësi ta kuptoi këtë. Në mungesë të saj, ajo u dënua si e paaftë të kujdesej për fëmijët. Për 13 vitet e ardhshme, John nuk e kishte idenë se ku janë fëmijët dhe gruaja e tij. Duke mos ditur ku të drejtohet, ai vazhdoi të ngrej padik kundër Aileen. Si rezultat, fëmijët u paraqiten në FBI si të zhdukur, por pa ndonjë rezultat. John filloi të marrë parasysh mundësinë që ai asnjëherë ndoshta nuk do të shihte më fëmijët e tij. Por në vitin 2008, derisa ai ishte në punë, mori një telefonat që do të ndryshonte gjërat në jetën e tij. Duke që autoritetet përfundimisht kishin arritur të gjejnë Aileenin dhe fëmijët. Por atë kohë ata nuk jetonin më në Amerikë. Ata ishin larguar me mijëra kilometra larg dhe jetonin në Angli. Në fakt, në vitin 1999, Aileen kishte emigruar bashkë me fëmijët në Angli. Ajo ishte martuar me një kanadez. Burri kanadez i kishte mundësuar që ajo të mund të jetonte në Angli. Pasi një kohë kishin jetuar në Wales dhe Skoci, përfundimisht ata ishin vendosur në Angli. Ajo kishte filluar t'i mësoj fëmijët në shtëpi, duke mos i dërguar në shkollë me qëllim që t'i mbaj larg autoriteteve. Ajo thekson që nuk ka qenë informuar që Johnny ka kërkuar fëmijët deri në vitin 2004. Aso kohë, një shoqe informoi që emri i saj po qarkullonte në FBI. E shqetësuar, ajo mori një avokat i cili informoi që pa ditë për fëmijët ishin tërhequr.
Megjithatë, kjo është larg nga kapitulli fundit i kësaj historie jetësore. Në vitin 2007, djali i saj i përmendi një mjeku që i kishte parë emrin e tij në faqen e FBI në listën e fëmijëve të zhdukur. Atëherë mjeku informoi policinë e Britanisë së Madhe për këtë rast dhe ishte pikërisht ky informacion që çoi në zbulimin e vendodhjes nga policia amerikane. Edhe pse tashmë John e dinte ku janë fëmijët e tij, do të dueshin vite përpara sa ai të kishte mundësi t'i shohë përsëri. Në vitin 2009, Chandler dhe Hayden i shkruan një letër FBI-së. Asa kohë 19 dhe 21 vjeçar, fëmijët mohuan që janë të zhdukur dhe se po jetonin të lumtur nën përkujdesin e nënës së tyre. Megjithatë, letra e tyre u injorua dhe ata u listuan në faqen e FBI-së si të rritur në rrezik. Aileen anën tjetër kishte një padit tjetër në emërt e saj, pengmarrje ndërkombëtare të fëmijëve. Këtë radhë, të gjitha autoritetet amerikane ishin kundër Aileen. Në vitin 2007, me ndryshimin e ligjeve, Amerika kishte të drejtë të ekstradoj kriminal të dyshuar që jetonin në Angli. Në vitin 2010, Aileen u arrestua për akuzën e grëmbimit të fëmijëve të saj. Autoritetet amerikane kërkuan ekstradimin e saj 13 vjet pas arratisjes së saj dhe 2 vjet pas ishte zbuluar vendodhja e tyre. Tani me dy fëmijë të rritur, për shumë njerëz ky vendim nuk ishte i drejtë kundër saj. Në anë tjetër, si pjesë e luftës së saj kundër procesit të ekstradimit, Aileen filloi të mbrojë me faktin që kishte qenë fizikisht dhe verbalisht abuzuar nga burri i saj. Ajo pohon që kishte qenë aq e vështirë, saqë ajo u detyrua për shkak të sigurisë së saj dhe të tre fëmijëve, të largohet nga Amerika dhe të kërkojë një jetë të re diku tjetër. Sipas dëshmisë së saj, John e kishte rrahur për vite me radhë dhe e kishte kërcënuar që do ta vrasë. Për 4 vite me radhë ata luftuan në gjykata përtej oqeanit. Aileen arriti të marrë përkrajen e mediave britanike dhe të organizatave për të drejtat e njeriut, ndërsa John u paraqit në emision televiziv për të mbrojtur veten. Ai përfundimisht arriti të shohë dy nga fëmijët e tij në vitin 2010, kur ata u dhëtuan për të takuar me të në New Mexico. Por fëmijët u rikthyen te nëna e tyre dhe ndërprerën kontaktet me babain. Përfundimisht në vitin 2014, Aileen u ekstradua në Amerikë. Ajo e humbi betejën në gjykatë për vajzën e saj që ishte ende adoleshente. Ajo u dënua një vit me kusht, ndërsa më pas më njëherë u rikthye në Britaninë e Madhe te fëmijët e saj. Ndërsa tani më 22 vite më vonë, John ende shpreson që do të mund të zgjidh problemet me gruan e tij dikur dhe do të ketë mundësi të shohë fëmijët e tij rregullisht. Historisë si Aileen janë me dhjetra dhe mira, ku gratë abuzohen dhe dhunohen sistematikisht, ndërsa shpesh gjykatat, për shkak të neglizhencës dhe mungesës së dëshmive, japin verdikte në dëm të nënave të dhunuara, si në rastin e saj. Edhe rasti në fjalë, për shkak të bujës mediatike kaloi më lehtë për Aileen. Në shumicën e rasteve, gratë dalin të humbura nga gjykatat dhe madje dënohen me dënime të rënda dhe të pamerituara. Por nga kjo histori mund të nxjerrim një përfundim, që me gjithë ekzistencën e ligjeve dhe të drejtave të njeriut për gratë dhe jo vetëm, ato jo gjithmonë respektohen dhe jo shpesh merren parasysh nga autoritetet, si në Amerikë, por edhe në të gjithë botën, përfshirë edhe vendet tona. Gratë edhe gjatë divorceve shpesh neglizhohen dhe ngelen pa pjesë të pasurisë së përbashkët në jetën e tyre bashkëshortore. Miq, çfarë mendoni ju për këtë histori? Kush kishte të drejtë? Babai që kërkonte fëmijët e tij, që sipas tij pa të drejtë u morën nga ai, apo Aileeni, e cila pretendoi se është dënuar fizikisht me vite të tëra dhe nuk kishte zgjidhje tjetër përveç se të largohej dhe të zhdukej nga jeta e John për të ruajtur shëndetin e saj dhe të tre fëmijëve? Na thoni në komente mendimin tuaj për këtë rast dhe mos harroni subscribe kanalin ton dhe klikoni zilen që video të ngjashme interesante të vinë në faqen tuaj të YouTube-it çdo ditë për ju.